vizitë që skori që t'ke provokon mendimin e skrapit që e ndihmon Peseron janë ataj që neve na mbrojnë as për vicat atyre sua kalojnë Grupi Dino Vito I pari është keni me forcën e ti Pastaj vjen lusi që t'i fjonë të ngri Nuk arruam dhe gjeri në ratësi Jo më pak të show me antitangun e ti E kjo lup për kristale vazhdon Të zile skorili ka shumë I dëshiron Dhe për picat e ti Po të këtëllon Po e shrupi vine që ka me dalon Grupi Dino Vito Shpejt, shikoni pak, nuk keni për të besuar syve. Griuni Dino, lidhuni, kemi një emergjencë. Çfarë dhe, pse po shohim një video në internet? Shiko. Pra kjo që ka një video në internet e ponit duke gatuar mëngjesin. Nuk e dëgjoj njëri alarmin hajdutve? Ne bëm atë që na tha Keni, pam ponin që bënte toste. Nuk e kam thënë këtë. Skori dhe Skrapi janë brenda muzeumit. Gjituni që të gjithë lart dhe fshiuni patjetër. Kur të japun sinjalin, do t'i shtëpin. Unë them që ne Kung Fu duhet t'i ndalim tani. Kush është me mua? Çfarë ju ka gjetur kështu? Unë kam gjithë këto aftësi leadershipi dhe ju rrini kështu? Nuk të kuptova asnjë fjalë nga ato që thexhet. Por Keni është lideri ynë dhe nuk mund ta hedhësh poshtë një fakt 60 milion vjeçar. Nëse mbaruam me Dino politikën, erdhi koha të dalim. Po unë dola në mëngjes. Erdhi koha prap të dalim. Dino fitoi! Sytemi! Tani që po merrem në muzeun, dua që çdo gjë të jetë perfekte. Unë do të flet tek planetarium. Sa qef që do të jetë. Po unë ku do të flem? Mund të jetosh tek zona e paleontologjisë. Ajo nuk është e preferuara ime, por Hajt mo, Skraps plago, sa jashtë mode që je. A ke vëre që Dino të rollakët nuk po duken gjikundi? më duket se janë bërë të butë. Ose janë paralizuar nga frika e palëshuar? Nuk e di çfarë do të thotë kjo fjalë. Seriozisht, çfarë do të thotë I palëshuar? Nuk të kam thënë Si të sinjalin. duket ky për sinjal? Dinos madhuesi, mëngjesauri! Hej, djema, më falni që u vonova kaq shumë. E çuditshme, zakonisht mutantët e skorit dalin mbas minutës së 10 të serisë. Prit të shohë çfarë do të ndodh pas publicitetit. Erdhi koha që Xhetushi të marrë komandën. Xhet, të thash të prisje për urdhrin tim. Duhet të marrim për masa luftën. Dua të them për ullun I skorit. Unë I bindem mjeshtrit tim skor, përveç pushimit tim të drekës. Po funksionon. Krimbat e mëngjesaurit po I kthejnë në sklevrit e mi personal. Po pres urdhra, mjeshtri im. Çfarë? E po nëse do të rini të gjithashtu kot duke vërdallisur, situatën do ta marrë në dorë Pterodoni. Më është bërë koka si ato patatet me kos që pënqohë në shtëpi. Të thërmueshme, të thata dhe plot me patate. Lidhje në muze? Ti merru me ato dy djathta se unë merrem me të tjerat. Ide e mrekullueshme, sklavi im. Dy kutit në të majt. Ndërsa ti merru me të tjerët. Dhe sa mirë që u zgjove më në fund, more dembel. Merrni kutijat? Lucy, çfarë po ndodh këtu? Koha e të vërtetës ka ardhur. Të gjithë duhet të dridhen përpara zotit ton sundimtar, skorit. Dhe tani vetëm futju punës. Unë më mirë bëj pjesën time derisa të sqarohet situata këtu. Po, ky do të jetë vendi I përkryer për të ruajtur të gjithë rraqet e vjetra të muzeumit. Ndërsa pallatin tim lart do ta ridekoroj. Të ruajmë rraqet e muzeut? Po, këtu do të sillni të gjitha kutit. Ik me vrap tani sklav. Mirë. Ky
Ky sklavi me krah më duket pak I ngadalt. Mirë, tani më tregoj edhe një herë, edhe sa do që të hapet kasaforta? Do, dhe 15 minuta paka shumë, por është me kohë të koduar. Sa po ma dha kodin Kenny dhe ky është topi me letër higjienike. Çfarë, nuk gjeni dot një copë letër për të qenë në këtë vend banim varfanjakësh? Po pasi të aktivizoj fosilet, çfarë do të bësh me vendbanimin e dinove? Do t'ja japim me qira në një grup I studentësh rëmujaxhi. Po ta do ta shkatrojnë komplet. Pikërisht. Hej, zoti fut hundët kudo. Si thua sikur ti lësh përgjimet dhe të fillosh të punosh nga pak. Sa herë duhet t'ua them juve skleverve që duhet të pastroni korridorin? Shiko, sa e vështirë është që të gjesh sklever të zot në ditët e sotme. Këto perdet e purpur ta shkojnë shumë me letrën e murit. Nëse Skori arrin të shtojë në dorë fosilet tona, atëherë ai mund të krijojë një ushtri të tërë me mutant dinozaurësh. Dhe prandaj ne duhet ta ridekorojmë. Se çka diçka shumë të dyshim tek sjellja e tyre. Të ridekorosh është qef, sidomos kur ti bindesh mjeshtrit tënd. E po, këtu s'ka asgjë të dyshim. Duhet të jem unë problemi atëherë. E gjeta, po shoh ëndër. Një pickim të vogël dhe do të zgjohem në vend. Au! Jo, nuk po she ëndër. Faleminderit, mumje shoku. Mumje, pas kam lajthitur. Jo, prit pak Gjeti. Ky më dit ka dhe emrin. Po unë di kung fu. Nuk kemi shumë kohë. Edgar? Kenny, Lucy dhe Çou kanë krimba. Mos kanë ngrënë gjë të kalbur. Nuk e kanë fare fjalën për këtë. Shiko pak. Bukur, ku ti? Nuk është kuti e thjesht, por ka krim lavash truri brenda. Ç'kemi bukurash? Ky nuk qen ka dhe aq I dashur me të tjerët. Nuk e pse dyshon, po ndihmoj që të ridekorojmë. Mos mu afro. Mami! Mirë, pra afroni të gjithë, mblidhuni shpejt. Patroni I madh I skleverëve do të mbajë një fjalim, ndërsa këtë e ka zënë qubi duke punuar përsëri. Kjo paftësia e këtyre dinotorolakëve më nervozon shumë. Rektitoni moton e mësuar përmendesh. I përulemi mjeshtrit, ne dëgjojmë dhe bindemi. Ato që than ata, edhe unë. Ju falenderit luketrit e mi të vegjël, dhe tani fillojmë. Tani që do të pushtoj botën me ushtrinë time të dinomutantëve, mendova t'i jap vetes një dhuratë për ditëlindje para kohe me që jam I lezetshëm. Ti e meriton këtë. Qeve gojen, po flasun këto! Ky muze do t'jetë pallati im I parë. Më është mërzitur shumë shpella që kam në mal. Patjetër që ka një pamje fantastike, por çfarë të sjell kjo kur nuk ka dritare? Lëre pastaj buburesat që më lën gjithë natën zgjuar. Edhe ai ndriçimi I dobët më bën me dhimbje koke. E pranoj që qeraja është e ulët, por nuk ja vlen fare. Kuptoni? Mendoni se më është infektuar? Gjithsesi, ndërkohë që skrapi hap kasafortën, dua që gjithë ju të tjerët t'i bëni një transformim këtij vendi në bazë të shijesime të përkryer. Që tani e tutje do të njiheni si Feng Shui Dino Grupi. Feng Shui? Arti I lashtë kinezi estetikës harmonizuese. Kjo shoqërohet me salf të hidhur apo të ëmbël? E pabesueshme! Kthehuni shpejt punës! Nuk e dija që dhomat e dizenjuesve të ishin kaq të shëmtuara. Çfarë I ka ndodhur Edgar? Wow, ajo vazoja do bazament tjetër. Ej, shoku im, sa mirë që ke fshehur. Nuk po fshihem, po mbi qyra armikun. Ashtu siç bëra dhe me mendje Saurin, ja vëshkova topsit. Do me thënë u fshe dhe bërtite si një vajzë e vogël? Jo, unë bërta si gratë më dhaja. Puna është se, po nuk të pëlqyen ata krimbat lavashtruri, duhet të ri shumë urt. U lodha duke ndonjur urt. Gjeti mos! Nuk duhet të bijem në sy. Dhe po shtim në dorë kodin e kasafortës, atëherë ata nuk e hapin dot. Kodi tjetër I kasafortës është groposur tek një kuti poshtë për hirin e Neptunit të madh që nga Skori duhet. Atë thash të mos I vësh mobiljet ka qafër me murin. Çfarë po bën kështu? Po më prish hapësirën time harmonike. Hapësirën çfarë? Harmonike? Çfarë është kjo? Unë të kërkova jastëk me levoret e grurit. Ky është me pend pate. I kam alergji pendet e patës unë. Më duket se ka një dy tek podrumi Lëri muzeu. detajet ti, more truzog. Kjo është? Duhet I vë pasament për të mira saj vazos.
Po, pse e bëj këtë? Hej, sklava dhe këtu! Më thirrët, o krau i djath i mjeshtrit? Meru ti me këtë kasafortën se unë dua të mobiloj dhomën time të gjumit dhe nuk di cili stil të përdor. Duhet ja marr ato kode pa tjetër Kenit. Duhet të kem gatruar kodet. Ku janë kodet? Duhet pa tjetër të gjej kodet! Mirë, ky e egzagjeroi pak. Nuk mbaj mend shifrën 7489 të kodit. Më ndihmoni të gjej kodet! Çfarë? Edhe Skleveri duhet të shkojë ndonjëherë në tualet shoku. Me qëra fjala na ka mbaruar letra higjienike. Kombinimi i kasafortës është shkarkuar! Filloi edhe një herë nga e para. Aty mbajeni ju lutem, përputhje perfekte me të parën. Mjeshtër, po të vëm këtu mur mbyllet dalja e emergjencës. Si mbizotruesi i ri i botës, rregullat i bëj unë këtu. Kape këmendjo. Edhe faleminderit shumë për dritare lart, po del shumë bukur. Alo, çfarë? Po nëse ka hyrë ndonjë hajdut na e hiq qafe. Prandaj të kam skllavëruar. Edhe ky Kenny. Duhet të ikë dhe të bëj pak pushim, por po ta lë grupin këtu me ty. Përpiqu të mos i hash ndërkohë që s'jam unë. Hey, Kenny, kujdes shoku. Po përpiqem të ndihmoj. Si po shkon mbledhja e zjarr fikseve suedez? Kuptoj. Jo dhe aq mirë. Skrap! Po se nuk po e hap kasafortën? Ato dy shekët 1 milion vjeçar çuditërisht janë shumë të rahatshëm. Të betohem, po të mos jem unë këtu për mbyset gjithçka. Jet, çfarë po ndodh? Kenny, Po çfarë po ndodh këtu? Unë dëgjoj dhe bindem. me sa duket iku prap ky. Me vete po flet ti atje? Jo. Jam shumë i sigurt që ti po flisje me vete. Unë jam i sigurt që s'po flisja shoku. Po sa bukur ditë këtë flasër si me lavazh truri që je. Mjeshtër, kombinimi i kasafortës ishte shkarkuar mbi një letër higjienike dhe ky sklav e shkarkoi në banjo. Hey, çfarë prisje ti? Kam ngrënë kumulla për tre. Se ky na që ka problemi? Unë e kam mësuar kodin përmendesh deri në shifrën e fundit, Ti nuk mban mend as ditëlindjen tënde. por unë përdor ca metoda për memorien. Grije kishtin lart dhe përmend 5, grije kishtin tjetër, përmend 4, 2, 3, 8 më duket, pastaj 6, 7, dhe pastaj 9, dhe pastaj 2, 2, ta, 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 dhe pastaj 5, 5, 3, dhe 7, 7, 4. Ja, tani vetëm hape derën. Është më bukur kur e këndoj. Shef funksionoi. Dera e kasafortës u hap. Rrezik. Vështroni. Farat e ushtrisime dino mutante. Dera e parë nga 3 u hap me sukses. 3 dyerta. Dinat po që tinta bëjnë të mërzitshme çdo vjedhje. Hape kasafortën në rektorolak, tani! Ej, mos ma i fajn mua. Ai tipi me kraja ka të gjithë fajn. Them se ty duhet të të burgos pak o sklavi me lavazh truri tani. Shiko pak çfarë ka kapur sistemi ynë i sigurisë. Këtë do ta nxjerr patjetër në internet. Nuk po kap thelbin. Praktikimi i kung fus i bën krimbadikin. Si që parë kur ti e mërzit e Kenin, ai filloi të shkëlqente për daloj sapo Keni hoqi vëmendjen. Pra thjesht, ata kanë nevojë për një shtys si reagim për kundër përgjigje. Pra thjesht e humba fare. Thjesht mërzitja aq sa ata të duan të rrahin. Këtë mund ta bëj. Hey, Kenny, ke nevojë për ndihmë për këtë skulpturën e shëmtuar të dinozaurit? Sa mirë që më në fund po i heqin këto shëmtira që këtu.
Tani nuk ke pse turpërohesh më. Muzeu do të mbyllet dhe nuk do ta marrë vesh asnjëri të shkuarën tonë të turpshme si dinozaur. Njëri iku, mbetën dhe dy. Koha për buk. Bolognese. Me djath. Jep ushqim. Se kush na qën ka juritur? Do një kafshat? Mbaroj. Sandwich bolognese! Wow, nuk e dija që isha kaq i mirë për këtë gjë. Ej, djema, çfarë po ndo... Djema, ikni prej meje! Putër stike, po funksionon. Krimbat e trurit po zhduken. Të lumë gjet, je një ekspert i vërtet si maskara. E po, faleminderit. Ashtu si unë që jam një ekspert për ullërima dhe fshehje. Shiko shoku, a do të bëhesh hero? Dëgjoj një këshill. Harroj të gjitha çfarë ke mësuar te shkolla e shkencëtarëve. Mos mendo, por vetëm vepro. Jam i frymëzuar nga aftësitë tua dhe do ta dëgjoj këshillën tënde. Ti do t'ja dalësh shoku im dhe mos harro të mos sjellësh një sanduiç bolognez. Nuk prisje të më shije? Po çfarë? Un kam gjithë ditën që merrem me këtë syre aty brenda ti. Besoj se nuk ta ka thënë njëri që kasaforta ka dhe një derë mbrapa. Po i deshe fosilet, duhet të ndeshesh me mua. Çfarë ndodhi? Skori dhe skrapi po hapin kasafortën. Duhet të zbresin poshtë urgjentisht. Duhet të bëjmë patjetër diçka më parë. Ja ku fillove sërish. Të bëhesh si autoritar duke thënë që e kam unë gjithmonë gabim. Kthim që kokën brapa, Jet. Ndauni shpejt dhe mos i lejoni krimbat e trurit ju prekin qafën. Një vajzë e vogël po thret për ndihmë. Më mbulo, se nuk vonohem. Sa herë duhet u lëras një djalë që ta shpëtoj nga këto anë. Kujdes kokën! A je mirë shoku? Oh, faleminderit shoku. Erdha unë, tani për masat luftarake. Se se thua ti komandën kësaj here? Faleminderit shoku. Kung Fu Dino grupi për masat luftarake tani. Mendja do t'i mbaj të zënë derisa ne të mobilizojmë ushtrin. Vëre atë fosil pak më djathtas, more, po më prish hapësirën harmonioze të verandës time. Faleminderit, budalla. Kung Fu Dino grupi fitoi! Tani ti heqim qafe një herë mirë. Çfarë? Ju po talleni me mua? Të dalim shpejt nga muzeu! Ne ndajemi më mbrapa! Por unë kam lënë furçën e dhëmbëve poshtë. Është kurth! A ndoshta nuk duhet ta kishim bllokuar daljen? Prapti, mos ke luajtur gjë nga mendja! Unë jo, por ti po. Ata krimbat marrin komanda vetëm nga skori. A mund ta lexosh pak E këtë? po, unë nuk kam shumë kohë tani, por nuk po ta prish. Unë e urdhëroj veten time të bëj një kërcim baleti ndërkohë që këndoj, ylli i vogël lart në qiell dhe jam i veshur me fustan dhe ha kullore të madhe me kaush. Ha, kjo s'do të ndodh kurrë. Kjo nuk do të jetë një gjë e bukur. Ylli i vogël lart në qiell.
duket por si zjarë si djel. Tani, jeni ti qenë fosiljet e kasaforta. Oh, si të dëshironi madhëria juaj. Mirë, Xheti, na thuaj ti se çfarë do të bëjmë. Ani ti qojnë fosiljet e kasaforta. E di, është më bukur kur e thua ti. Faleminderit që na shpëtove jetën sot, Xheti. Edhe ti ke caftë si lideri brenda teje. Përpiqu të mos jesh aq i vrasë sa që shkeni. Po, ai mund të jetë pak i vrasht, por të pakten nuk është në një tiran zombi i keq që ka krimba truri dhe që do të shkatroj botën. Mos të asnjë fjalë, Xheti. Edhe po të dua, nuk di më. Ylli vogël lart në qell, duket por si zjarë si djel. Di da, di da, di da, lor.